Bashkia e Vlorës po investon 1 milion euro për ndërhyrje në rrjetin e brendshëm rrugor, kryesisht në asfaltime dhe riasfaltime në aksa kryesore, ku ndërhyrja konsiderohej utilitare apo rrugë në rikonstruksion për herë të parë. Në kuadër të këtij projekti, ditën e sotme ka nisur riasfaltimi aksit drejt portit nga dy segmente, Pallati Kulturës Port, por edhe rrugën hyrëse të tij. Dëmtimi i këtij segmenti ka qenë i vazhdueshëm edhe për shkak të kalimit aty të automjeteve të tonazhit të rëndë. Në kuadër të projektit të riasfaltimit të ristrukturimit të disa segmenteve në qytetin e Vlorës ka nisur puna për riasfaltimin ditën e sotme në rrugën e cila të çon në portin e Vlorës. Do të vijojë ristrukturimi dhe përgatitja për riasfaltim edhe në rrugën që të çon në Universitetin Ismail Qemali, por edhe në sheshin Pavarësia. Kujtojmë që projekti i Bashkisë së Vlorës për riasfaltimin e segmenteve parashikon 13 segmente, ky është njëri prej të cilëve, ndërkohë që edhe pse jashtë kamerave punojësit e firmave shprehen se brenda 3 ditësh kjo rrugë i gjithë ky segment do të jetë gati për të hedhur shtresa e parë e asfaltit. Një nga rrugët e rëndësishme në fakt të qytetit të Vlorës është edhe rruga që të çon në portin detar, pasi të shumt janë qytetarët, vizitorët, por edhe pushuesit të cilët vinë në qytetin ton edhe nëpërmjet këtij porti. Ndërkohë se pas kryetarit të Bashkisë së Vlorës zoti Dritan Leli, ky segment përveç shërjes asfaltimi do të pajiset dhe me gjelbërim, ndriçim dhe të gjithë parametrat e sinjalistikës. Po, janë duke punuar këto ditësh duke bërë skarifikimi i këtyre rrugëve, duke u kryetur sipërfaqja e asfaltit. Dhe nuk është vetëm rruga e hyrjes së portit, është rruga që shkon për te hotel Pavarësia, rruga në krah të Universitetit Ismail Qemali dhe përballë Pallatit të Kulturës. Gjithaj kuadrat do t'i nështrohet jo vetëm riasfaltimi të rrugëve, por riparimi të trotuareve, njëkohësisht dhe të gjithë elementëve të ndriçimit në këtë territor. Absolutisht nuk është janë projekte të cilat lidhen me njëra tjetrën dhe bashkia është duke bashkërënduar punën që në projektet madhore siç është asfaltimi dhe që ka kosto të mëdha, bashkia të bëjë pjesën tjetër të realizimit të punimeve, të riabilitimit të sipërfaqeve të gjelbërta, të riabilitimit të trotuareve dhe sigurisht dhe ndryshimin e ndriçimit, i cili ka problematika të mëdha sidomos në rrugën e portit. Rikonstruksioni i rrugëve të brendshme të qytetit ka për qëllim lehtësimin dhe përmirësimin e qarkullimit rrugor të automjeteve, por edhe standarde më të mira infrastrukturore për pushuesit, të cilët zgjedhin Vlorën e konkretisht, dhe ata të cilët zgjedhin pikën kufitare të portit të Vlorës.